Një javë ferri, kështu mund të cilësohet situata meteorologjike kësaj jave në Shqipëri dhe në pjesën më të madhe të Europës. Referuar shërbimit meteorologjik ushtarak, për shkak të depërtimit të anticiklonit afrikan, moti për të gjithë javën parashikohet me diell dhe me rritje të ndjeshme të temperaturave. Ditët kur temperatura do të arrijë nivele rekord janë Entja dhe Premtja. Gjatë këtyre ditve, vendi ynë pritet të përjetojë dhe fenomenin e netëve tropikale. Referuar parashikimeve të shërbimit meteorologjik ushtarak, të Entën dhe të Premten në Elbasan, Berat, Fier dhe Gjirokastër, temperatura do të arrijë në 41 grad. Ndërkohë, Instituti i Shëndetit Publik prej ditësh ka nisur një fushat ndërgjegjësimi për të parandaluar problemet shëndetësore. Një nga këshillat kryesore është shmangia e qëndrimit në diell në orët e nxehta të ditës, sidomos për fëmijët dhe të moshuarit, si dhe konsumi sa më shumë i ujit dhe i lëngjeve të freskëta.